Mirë jemi rikthyer në studio për të nisur dhe vjuar së bashku pjesën e dytë programit. Mirëmëngjes Shqipëri, ora shënon 7:01 minuti. Themi mirëmëngjes gjithë qytetarëve shqiptar, cilët sapo janë zgjuar me urimin për të patur një ditë të mbarë në vazhdim. Tani në këtë moment ne do të ndalemi në një komunikim të drejtpërdrejtë me Skype. Qendra internacionale për fëmijët e zhdukur dhe të shfrytëzuar do të ofrojë ndihmën e saj edhe në Shqipëri. Këtë do ta bëjë të mundur Gjilberta Lucaj dhe bashkëshorti i saj Daniel Coinn, të cilët kanë hapur në vendin tonë sistemin e sigurisë Amber Alert për fëmijët e zhdukur dhe shfrytëzuar njëkohësisht për të fuqizuar policinë shqiptare. Njerëzit kryesorë që merren me të drejtat të fëmijëve, po ashtu edhe publiku me një mjet të ri dhe kritik informimi për të ndihmuar sigurisht në kërkimin dhe rikuperimin e fëmijëve të humbur. Gjithsesi, në detaje do t'i mësojmë nëpërmjet komunikimit të drejtpërdrejtë me Skype me zonjën Gjilberta Lucaj, themeluese e Amber Alert. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonja Luca, faleminderit që jeni me Mirëmëngjes Shqipëri dhe faleminderit fakt për kontributin që keni dhënë. Për ta kuptuar si fillim, çfarë është Amber Alert dhe si do të shërbejë? Pa tjetër, që t'jemi të qertë, unë dhe bashkëshortim nuk e kena, nuk është bëmërsia jonë, për ne jemi antarë të bëmërsisë, të shtetë nga 15 vjetë, edhe kjo ishte u themelu në New York, në vitin 1997. Amber Alert, na këtu në Amerikë kena një sistem që kur një fëmi hupë, marrim një alert në text message, për shamo, fëmija është pa me një njëri, kështu, më ka që vjeq, me një makinë, këti loje e ti tjera, edhe ne jemi, dhe me thamë, në antartë të kryesor, të kësaj, gjatë viteve jemi bërë, dhe me dhe burë jam është bërë, antartë kryesor e kësaj, dhe me thamë, dhe mërësia, edhe kur ishim në Shqipëni në 2019, pata një takim me sotni Ilermeka dhe ne i tërguam për këtë gjë që është të shma në 120 vende në përbot, edhe është një sistem shumë kritik edhe shumë, dhe me than, i aftë për me gjejtë njerëzit që hupin, si dhe mësë fëmi, edhe i thamë për këtë punë atëherë i nabuni me disa njerëz në kontakt, edhe atëherë në vazhdu me folë me shumë, atëherë edhe me ambasadën e shteteve të bashkuara, që në Tiran, në kam një muar shumë, edhe dhe mos, si që kam thënë, si që thate dhe ju policia, edhe njerëzit që janë, dhe më thënë, aty që mërë me në Shqipëri me të drejtë dhe fëmijëve, në kam një muar shumë, edhe kjo është një diçka që është një, dhe më thënë, si të mjë që bërë mjërësi, sepse, dhe më thënë, Shqipëria nuk ka nevoj të paguaj për këtë sistem. Ne përvojmë të na fondet për këtë sistem që t'jitë në Shqipëri. Të shti, ma mërëmën e se t'jitë në fillimit, është taman në fillimit, dhe më thanë se javë në parë, edhe nuk kam atë shumë detajet taman për Shqipërin, por më një dregoj zë si funksionën në Amerikë dhe në shtetet tjera. Si të që thash, një text message vjen një alert në telefonin tuaj, edhe ju të regonë sepse qëfar fëmijëca vjeq, qëfar seksi, qëfar, dhe më thënë, flokësh, dhe është një diçka që shumë njerës për shumë mundësh me i pasë, sepse du t'ishtë në qovësi, duke pyrë një kafe. Pra ju pëthoni që ky SMS i shkon të gjithë qytetarve të asaj zone ku presupozojt këtë humbur fëmija, dhe qytetarët në këtë rast janë më vigilent ndaj, le themi, njareve që mundodhin në rrugë dhe mund t'japin informacionet e tyre sa e për këtë fëmijës i cili mund këtë humbur, apo e? Po, të manë shakë, të manë ashtë. Ndërko... Amber Alert, dhe si ka dollë, dhe me thënë, emni është se një fëmi në vitin që qëtë në vitin në 1998, një vajzë vogën në ndjeqare, ka hupur në... Nuk është rëmbuar, edhe e kam gjetur të vdekur, dhe me thënë, 5 km largë, shpisë, dhe me thënë, edhe njerëzit, familje saj, kanë filluar të flasin me policinë, të flasin me bëmjërësia të ndryshme për fëmijët, edhe ashtu është hapur International Center for Missing and Exploited Children. Në këto në Amerikina National, që është dhe më thonë vëq për Amerikin, atëherë ne kemi bërë këtë malën, që është internacionale,
Qendra Internacionale për fëmijë të humbur dhe të rëmbyer. Megjithatë, nëse flasim pak për Amber Alert dhe bashkëpunimin që kemi që keni me Shqipërinë, sa vite keni ju që punoni për ta ndërtuar këtë sistem sigurie? Siç thash, unë në fakt unë jam vetë, domethënë unë përfaqësoj në një mënyrë, domethënë nga që kam shumë dëshirë të ndihmoj Shqipërinë, domethënë sepse unë nuk kam ndihmuar aq shumë, por domethënë im shoq edhe organizata e tyre kanë janë tashmë që në 2019, duke u marrë me Shqipërinë, duke u marrë me domethënë me ato lloj sisteme që janë në Shqipëri që në fakt nuk jam shumë e qartë me të, po sidomos se siç thash, Shtetet e Bashkuara dhe ambasadat e Shteteve të Bashkuara në Tiranë kanë ndihmuar shumë, po ashtu dhe policia shqiptare edhe njerëzit që janë, domethënë kryesor që janë duke punuar, ja, la jemi duke vendosur njerëzit kryesor, jemi duke i trajnuar po ashtu sepse nuk është domethënë se është një sistem shumë i kollaj që din për më mësuar. Do të krijohet një qendër apo stafat për Amber Alert apo do të jetë një, le të themi, një strukturë që do të inkorporohet brenda policisë së shtetit për ta kuptuar se si do të funksionojë? Me sa unë jam dënim, është një strukturë që do të bëhet në brenda policisë edhe domethënë do të dërgojmë njerëz që të trajnojnë domethënë policinë ndërkombëtare, nuk e di tamam se si i thohet vetëmni, por dhe njerëzit po ashtu edhe mësuesit, sepse kjo vazhdon, këto nuk është veç për njerëzit që fëmijë që janë të rrëmbyer, janë edhe për fëmijë që janë në familje që janë të pasigurta, në familje që janë me dhunta. Domethënë do të në mënyrë psikologjike do të trajnohen mësuesit, do të trajnohen doktorat, doktoreshat, më thanë, spitalet. Ka në fokus vetëm fëmijët, nuk do të ketë target grup tjetër veç fëmijëve, jo të rriturit, domethënë. Kjo është veç për fëmijët, edhe ne duket në deri tek 21 vjeç, edhe kjo është veç për fëmijët, gjithë botën, kjo sistem alertit është tashmë që si thash në 120 vende në botë. Edhe për mua ishte një diçka shumë e çuditshme sepse shkojmë me bashkëshortin tim, shkojmë në për shumë vende në për botë, sepse mbledhemi çdo vit në një different edhe në shtet, në një shtet të ndryshëm. Edhe megjithatë, zonja Lucaj, ju thatë që rol të rëndësishëm dhe veçantë sigurisht në krijimin e Amber Alert në Shqipëri ka patur edhe ambasada amerikane në Tiranë. Por nga ana tjetër, përveç ambasadës, cilat janë strukturat me cilat ju po bashkëpunoni për ta ngritur si institucion këtë qendër në Shqipëri? So, të them të drejtën, janë disa gjëra kryesore që unë nuk kam të drejtën të flas akoma, sepse akoma nuk janë zhvilluar, por jemi dhe me thënë në kontakt me, si thash, më shumë njerës në Shqipëri, si dhe mos në Tiran, edhe me të më shumë jemi, dhe me thënë, është një sistem që është pak i fështirë për të zbatuar, por njerëzit në Shqipëri kanë qenë shumë të gatshëm. Po ashtu është edhe, është një diçka shumë që dishme që është në Shqipëri, që më kanë thanë, të më thanë mua, që shqiptarët janë shumë të gatshëm se asnjë vend tjetër për të mësuar këtë lloj sistemit edhe janë shumë krenarë për... Po, pa tjetër, kur vjen puna tek fëmijët. Po, edhe i thashë edhe unë këtyne, të më thanë edhe si të pa me një ledhje me drejtorët e gjithë të shteteve. Edhe thane që në fakt përgjigja nga shqiptarë ka qenë ekselente, ka qenë një vend që gjithkush, edhe pse, dhe me thonë, edhe në qofë si ishte veqin sekretare, ishin shumë të angazhuar, ishin shumë të gatshëm për të ndihmuar, për të zbatuar këtë. Me gjithatë, zonja Lucaj, në fakt për të kuptuar dhe se sa efikas është ky sistem Amber Alert, në këto 120 vende që është aplikuar, apo qofte edhe në eksperiencën tuaj, paktën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si janë statistikat? Një, ose në sa raste të denoncuar, a arrihet që të gjendet pikërisht fëmia i zhdukur ose i dhunuar? Mbi 96%.
Dhe me thanë, është një sistem absolutisht fantastik. Dhe me thanë, veç 4% fëmijëve nuk janë edhe nuk gjehen. Zakonisht ato 4% nuk janë sepse fëmijët nuk gjehen nga ne. Janë fëmijët e rëmbyrën nga vetë prindërit. Për shembull, prindërit ndahen edhe i marrin fëmijët edhe ikon në një shtetit, ose ikon në një vend tjetër. Edhe ajo, dhe me thënë, është sepse fëmijët vetë nuk janë në rrezik. Dhe me thënë, fëmijët janë normal, shkojnë në shkollë tjetër, janë normal. Dhe me thënë, veç ato rastet janë që, dhe me thënë, nuk gjenë fëmijët, por rastet që janë gjithmonë të tamam të rëndësishme edhe të rrezikshme për fëmijët, zakonisht gjenë, nisën 96%. Po, dhe ne në fakt urojmë dhe shpresojmë që të mos jetë shumë e nevojshme për dorët ky sistem në Shqipëri me gjitha të... Shpresoj kur. Shpresojmë shumë vërtet, shpresojmë edhe ne shumë me gjitha të për të qënë vigilent në çdo rast, si pas edhe eksperiencës tuaj, si do të mësohet publiku shqiptar për ta përdorur edhe për ta patur sa më efikas këtë sistem? Po, në fillim do t'jenë intervista kështu që t'i bëjmë një në pak intervista që të lajmë audiencen të dinë se qëfar është umbrella-lër dhe si implementohet. Ajo është gjëja parë, dhe me tha njërësit si juve që jeni në televizion apo në radio, ju jeni ato të pare që duhet të shpërndani. Por, kur të kemi të manë ato detajet me kërësore, që janë të manë më të rëndësishme, më thonë në do t'ju të regoj. Por, gjëja përë se si bëhet është në fakt si është bërë këtu në Amerikë, më thonë se flasë është për këtu, që di, është sepse televizore të shumë dhe reklama, ju lutëm, është një diçka shumë thjeshtë. Ne qënë një text message, dhe më thënë tek një numër, edhe atëherë cellulari jot është në atë database, edhe mena, dhe më thënë, nuk i për njeri, o nuk i nevoj të bëja asgjë tjetër, për njeri unë civil, kurse për, si që thash, për njerëzit që janë më shumë në kontakt me fëmijët, atëherë ato janë du të jetë, një do t'i tajnojme, ashtë më nërë psikologjike, policinë, si të shofin që janë fëmijët edhe në pak më shumë që janë rrezik e tjera. E qarë, zonja Lucaj-n, ju falenderojmë shumë për gjitha informacionet që përcollën, për në të njëjtën kohë edhe bashkëshorti tuaj, zoti Daniel Coinn, për gjithë kontributin që keni dhënë të dy sa i përket bashkëpunimit të Amber Alert me Shqipërinë dhe ardhin e këti programi pikërisht këtu. Falenderit që ishit me në. Falenderit dhe shumë suksese në nismat e tjera tuajat. Shpresojmë që mos të përdorni kurrë për tjetë, po, të paktën tjetë. Urojmë dhe shpresojmë dhe ne. Falenderit ju.